Tregu i fondeve të investimit në Shqipëri vijon të zgjerohet, megjithatë të dhënat e fundit tregojnë një dinamikë të ndryshme mes fondeve që operojnë në lek dhe atyre në valutë. Në gjysmën e parë të këtij viti, 13 fonde të hapura me ofertë publike ishin aktive, ku 7 fonde ushtronin aktivitetin në valutë të huaj, kryesisht euro, ndërsa të tjerat funksiononin në monedhën vendase, pra në lek. Asjetet neto të fondeve në valutë arritën në 59.2 milion euro, ose thënë ndryshe 5.8 miliard lek, duke zënë vetëm 9.2% të tregut, ndërkohë që fondet në lek regjistruan 57.1 miliard lek, ose 90.8% të totalit. Ky raport tregon qartë dominimin e fondeve në monedhën vendase, edhe pse fondet në valutë mbeten një alternativë rëndësishme për investitorët që kërkojnë të diversifikojnë kursimet dhe të mbrohen nga rreziku i inflacionit vendas. Megjithëse vlera e aseteve të fondeve në valutë është rritur lehtë krahasuar me fundin e vitit 2024, pesha e tyre në treg ka rënë nga 9.7% në fund të vitit të kaluar në 9.2% në mes të vitit 2025. Kjo do të thotë se ritmi i rritjes së tyre ka qenë më i ulët krahasuar me fondet në lek. Për investitorët individual, këto shifra nënkuptojnë se zgjedhja mes një fondi në lek dhe një fondi në valutë nuk është vetëm çështje rendimenti, por edhe ekspozimit ndaj kursit të këmbimit. Fondet në lek ofrojnë më pak rrezik për ata që kanë të ardhurat dhe shpenzimet kryesisht në monedhën vendase, ndërsa fondet në euro mund të jenë të favorshme për ata që duan të diversifikojnë kursimet ose kanë të ardhura në valutë. Prirja drejt fondeve në lek pasqyron edhe një rritje të besimit në monedhën kombëtare, ndërkohë që fondet në valutë mbeten një alternativë për investitorët që synojnë stabilitet afatgjatë ndaj luhatjeve të monedhës vendase. Qytetarët që nuk kanë një uri të mjaftueshme se si mund të investojnë individualisht në bono thesari, obligacione dhe aksione, ose nuk duan të përfshihen drejt për së drejti në këtë proces, i drejton zakonisht fondeve të investimit, të cilat investojnë paratë e klientëve të tyre në titull shtetëror dhe garantojnë një kthim fitimi të sigurt.